5 deputetë të rinj bëjnë betimin në parlament. Kandidimi i 5 deputetëve për kryetar bashkish për zgjedhjet e 8 majit ka sjellë zëvendësimin e tyre në parlament sipas listave emërore të zgjedhjeve parlamentare të 2009-s. Përkatësisht deputetët demokratë Ndriçim Babasi, Kosta Barka, Aurel Bylykbashi zëvendësojnë në parlament ish-ministrin e punëve të brendshme, Lulzim Basha, i cili kandidon për kryebashkiak në Tiranë, ish-ministrin Ferdinand Xhaferraj, i cili kandidon për bashkinë e Durrësit, si dhe deputetin demokrat Ardian Kollozi, i cili kandidon për bashkinë e Vlorës. Sa i përket socialistëve, deputeti Gjok Jaku, i cili kandidon për bashkinë e Lezhës, zëvendësohet nga Ndres Deda. Po kështu deputeti socialist Fatos Tusha, i cili kandidon për bashkinë e Lushnjës, zëvendësohet në parlament nga Arjon Muça. Betohem me nderin tim se do të kryj me ndërgjegje detyrën si deputet i popullit në kuvend. Do përfaqësoj dengësisht popullin, do t'i bindem kushtetutës dhe ligjeve, do të mbroj lirinë dhe pavarësinë e Shqipërisë, do të respektoj dhe do të mbroj të drejta dhe liritë e shtetasve dhe do të përpiqem me të gjitha fuqitë e mia për përparimin e adhëut dhe mirëqenien e popullit tim. Zotin Ndriçim Babasi, betohem të thoni. Falimderit, urime. Zoti Kosta Barka, betohem, falimderit, urime, zoti Barka. Zoti Bylykbashi, betohem, falimderit, urime, zoti Bylykbashi. Zoti Ndrec Deda, falimderit, urime, zoti Deda. Arjon Muçaj, betohem, falimderit, urime, urime të 5 deputetëve dhe punë të marë. Pak ditë më parë, me zyrtarizimin e kandidaturave nga ana e forcave politike përkatëse, dy ministrat e kabinetit Berisha kanë dhënë dorëheqjen nga postet e tyre, si dhe të 5 deputetët kanë dorëzuar mandatet në kryesinë e kuvendit për t'i hapur rrugën garës elektorale. Në ditët në vijim, pritet që kryeministri të bëjë të ditur edhe emrat e rinj që do të drejtojnë ministrinë e brendshme si dhe atë të kulturës, turizmit, rinisë dhe sporteve.